Rritja e sërish çmimi i naftës si pasojë e pritshmërive se Kina do të lehtësojë kontrollet e saj ndaj COVID-19 pas protestave të ralla kundër strategjisë zero COVID në vend. Manifestimet u zhvilluan gjatë fundjavës në qytetet më të mëdha kineze. Kontratat e së ardhme së naftës së papërpunuar Brent u rritën me 1.4 dollar ose 1.7% dhe u tregtuan me 84.57 dollar për fuqi, ndërsa kontratat e së ardhme së naftës së papërpunuar të Teksasit Perëndimor u rritën me 1.17 dollar ose 1.5% në 78.39 dollar për fuqi. Aksionet aziatike gjithashtu shënuan rritje pasi zërat sipas të cilëve trazirat mund të nxisin një lehtësim të kufizimeve si pasojë e COVID. Këto zëra kanë shkaktuar shumë luhatje në tregje. Protestat e ralla në rrugë dhe në qytetet anemban Kinës gjatë fundjavës ishin një rebelim kundër politikës zero COVID të presidentit Xi Jinping, por dhe sfida më e fortë publike për gjatë gjithë karrierës së tij sipas analistëve kinez. Pekini kom ngul në politikën e zero COVID dhe pse pjesa më e madhe e botës ka hequr pjesën më të madhe të kufizimeve. Çmimet e naftës mbështeten edhe nga pritshmëria që prodhuesit kryesor të naftës do të rregullojnë planet e tyre të prodhimit në takimin e ardhshëm. Organizata e vendeve eksportuese të naftës OPEC dhe aleatët përfshirë Rusinë të njohur si OPEC Plus do të zhvillojnë një takim me 4-dhjetor. Analistët në EuroAsia Group siguruan se kërkesa e dobësuar nga Kina mund të nxisë OPEC Plus për të ulur prodhimin. OPEC Plus filloi të ulë objektivin e prodhimit me 2 milion fuqi në ditën nëntor duke synuar të mbështesë çmimet e naftës. Tregjet po vlerësojnë gjithashtu ndikimin e një kufiri të arshëm të çmimit perëndimor ndaj naftës ruse. Gështat dhe diplomatët e Bashkimit Evropian kanë diskutuar një kufi prej 65 deri në 70 dollar për fuqi me synim për të kufizuar të ardhurat për financimin ofensivës ushtarake të Moskës në Ukrainë, pa ndërprer tregjet globale të naftës. Kufiri i çmimit do të hyjë në fuqi me 5 dhjetor, ditë kur do të hyjë në fuqi te vendimi i Bashkimit Evropian për ndalimin e naftës bruto ruse.